Jemi këthy në studio, më safirë në përsonë. Më safirë në përsonë, të kemi me të bajrami deputeti i Lidhëm Nativë Vësovës, njerë i tishë ministre. Më rrëma, rësërëshë ministerë dhe në emision. Më rrëma, më falem derit për stesën. Falem derit shumë përkone konsideratën. Rësërëshë, farë, që sa të regonë për qeverim, për derit sa po me protesta policis njësive speciale, me grevë të minatorve, uh, përshkak pagave, kërkesave që i Alem në këpëtukë që jemi në prag një krize sociale, njerët një organizimi të sektorve shtetënorë, është parajmru edhe nga sindikata e punëtorve privat, a jemi në krize ose në prag të një, s'po thome skalimi, të një greve ose një greve të gjithë të shtresës punëtorën ven? Mo, apo jemi, alenë në këpëtukë që jemi në prag Apo jemi, alenë në këpëtukë që jemi në prag një krize të madhe ekonomike? Uh... Ty them të drejten është, është fështirë në është ta që, që me një term me gjithë një termë dhe me, me i përmblidhë dhe gjitha këto që ka pëndodhin, po që nga fillimi i kësaj qeverie, vazhdimisht jemi për me krizat e ndryshme, në, në shumicën e në rastëve qeveria i ka së ditë, nuk ka ndërmarë kur farmasa, dhe thotë kemi pasur krizën energetike, një ngritja alarmante të qmimit të energjisë, ku qeveria nuk ka ndërhy fare dhe në momentet e fundit dhe mandej, me taksa tona që mimi energjisë elektrike ka kushtu 100 miliona euro, Kemi pas krizën e inflacionit, për cilë nuk është bëha zxha dhe qmimet e larta për në përcilin edhe sot e kësa i dite, dhe thotë dërisa sot analizoja disa të dhana lidhur me koeficientin e pagave, dhe pash që në shtator të vitit 2022 inflacioni ka qenë 14.7, dërisa në shtator të këti viti 4.2, dhe thotë kemi dikon në kumulativ në inflacion për i rrët 20%. Në ndërkohë që tani me draft bugjetin do të të një koeficient i pagave 5 euro me i madhë që i bjen 4.7% është rrit koeficienti, kur ti ke pas një inflacion jo në shportën bazë të konsumit, sepse aty inflacioni është shumë e masë 20%, po në indeksi në harmonizum të qmimeve. Krizat e ndryshme do të thotë, dhe gjithashtu i njërim total nga ona e qeverisë. Kemi pasur mandej krizën edhe humbjen e një muaj vitin e kalumë, vetë akademik, vetë mësimor, dhe më thonë vitet shkolor, ku zbashko dhe gjithë punëtorët e arsimit e shënë grevë. Ma vonë ata e panë fakt që nuk po arrinë të gjenë kur farloj bashkëpunimi dhe në një farë mënyre pranuan që të këthehen, mirë po humbi një muaj mësim për krejtë në zonësat edhe nuk mori askush përgjësi. Tash shkemi, do thotë, kemi greve në minatorve, e kemi uh, greven sot e PAM, një sitin elitar, në fakt, pomë jetë ishin më të vërtit uh, uh, jo as pak të mira, sigurisht që do të përflitët edhe, edhe në rajon, sigurisht që do të flitët për një pomë jetë tila edhe në Sërbi, do të thotë me një sitin në cilin e baza ditore, qeveria, partia në pushtet është lafdru prej 24 shtatorit dhe janë mundu në një farmyre që të marrin të gjitha meritat, në kemi pa postimet e ministrit, ministrave të tjerve, dhe më thonë jo vetë ministrit e linjes, kërë ministrit e gjdo dit, duke u lavdru me punën mundin dhe sakrificën e atyre djemve, dhe gjatë këtyre ditëve kemi pa po e njërimin total. Dheri sos, sot, po i shifni, do thot para disa minutave kemi edhe reagimin e kryministrit, pas reagimit të më nërë, e... Të të të, të po, dy, dy reagimit. Qështja e kërkesës policisë? Ministrë, po, pëse su bodhën të kaljumen? Êshtë po, një i njëti problem që kanë ata tashë së kohë, dhe nga kësjeverit, së lakadon përëntime, fatkisisht sot i pomë në rrugë, po dhe në kalimin, ku ka së qenë problemi së si që mbohë dhe në fillim nuk është pagu rëzikë policis. e policisë? Rëzikë shmeria e policisë është pagu në të kalimin, dhe më thanë është heq me ligjin e pagave, është shumë e vërtit që ka pas raste kur për shkak të mungesave në budget, shtesat e policisë nuk janë pagu me ku. Mu në kujtuat në kohën kër kam qenë Ministrë e Finansave. Por i pagu për, për thoni dhe në kohën i ujë kër një qenë absolut, në që Absolut, ka pas shtesat e rëzikshmeris. Do të thot, shtesat e rëzikshmeris o heq gjatë këti viti me ligjën e pagave. Dhe mandej, ndej, është thonë po se do të regulohen, janë disa reguloret të cilat po shqyrtohen e gjana tjera. Ka pas shtesat e rëzikshmeris edhe ajo shtesë është pagu. Dhe thonë, unë sot dhe gjoba deklaratën, po e di që shtesat ka pas vënesa, në periudat e ndryshme kore... Se ka pasën kalumin shtetsimit sindikatës që kanë mungu uh, ka sigurimet... Ka, ka pas vëni, ka, nuk ka pas sigurime shëndëcora, ata kanë kërku sigurime jetësore, jetësor, sigurime shëndëcore dhe gjona tjera. Se nuk i mbasë në atëko, dhe në atëko, edhe sot, kështë problemi? Tani dhe gjoni... E pëse sot uh, mund të po, bënë bo, bon, uh, nga kjo sjeveri, nga kjo sjeveri, ministre? Sot situata mbitë gjitha dhe më thanë edhe situata e sigurisë... Së du me bërë relativë ato dhe këto, po për shtë rejtë E para, dhe më thonë, ka plët gjanat e cilat nuk janë bënd të kalumin edhe duen me u bënd gjatë këti mandati, edhe ka plët gjanat që në këtë mandat nuk kanë me mujtë me përfundu edhe ka me artë një qeveri tjetër e cilat duhet do duen me i bënd. Për shambu, nëse flasim për vitët 2020, 2020, dhe më thonë, i kemi qenë në kohën e pandemis, nuk ka pas mundësi, kemi pas të hyra ma të vogla bugjetore, ka pas prioritetet tjera, ka pas na edhim, dhe thotë mas luftës në qëfar gjendje infrastrukturore kemi pas vendin, edhe ka pas mungesat e bugjetit. Sot për po flasim, duke marë parasysh edhe gjendje në siguris, duke marë parasysh me qka po përbalen njësitët, si do mos njësitët e tila, është do mos dëshme që me të vërtet ju dilet në gra, me qenë të gjithë podim që të lavdrohemi dhe të jemi me ta prej ta saturave tona. A jënë të, të mund, shme, vjen? A mund shme pagimi sigurimi vjetësore dhe të aty mishë ndetësore, pëse nuk imbon ka lumen edhe a sot, a ka së mundësi edhe, a ju jep këtë të drejtë, a së me barra e tive, të drejtë më rali opozitës dhe akterve që këni qenë i qeverisë dhe opozita të lartë atë kritikonit për gjendin, për dhe sasën kalume nuk u bërë, dhe po vazhdojnë edhe sot, një të një të një të situatë. Një qeveri të më thanë gjykohet në kauzat me cilat ka ardhë, në pushtet, absolutisht, dhe të kjo ju i keni pa, sa për 15 vite, sa Levizia Vetëvendosje ka qenë në opozit, ka përkratit gjitha sindikatat, do të thotë është ju e ka shku deri i ka dalë kohë me shku edhe në në tek minatorët në bulqizë edhe me i përkra. Do të thotë ndërsa sot ne i shohim se si ata i njërojnë. E që ka i kanë bëzë bashkut, ja kanë alë edhe financimin, gjë e cila nuk po diskutohet sa duhet edhe konsideroj që është tepër e rëndësishme, sepse pikrështë Ministri Finansave kanë alë financimin e zbashkut, Uh, për me e dobsu si organizatët uh, po të tjilë, shifni si po i një rohën sindikatat të do më thanë edhe të sektorit privat edhe të sektorit publik edhe të minatorve edhe të policis. Arsyet, do të të në nuk du me u justifiku përse s'ka ndodhë në të kalumën, po ka pas mungesa bugjetore, si që thash, për shambull, kemi pas përjuda kohore ku vendi uh, ka pas projekte 2 300 milionës në infrastruktur, për shambull, të azem në kohën kër është ndërtu autostrada Ibrahim, Ibrahim Rugova, se në kohën kër është ndërtu, do të uh, autostrada Arben Gjaferi, e gjanat të tjera nuk është që ka pas. Sot na nuk kemi asë një projekt të tilë, të madhe që është duke ndodhe dhe i kemi dikun rrëdh 640 milion euro, kanë qenë në bilancin bankar me 30 shtator të këti mujë. Për që e botë, botë një paralele, anë... ju ka dojë kove në ndosë në atë me shku edhe në bulqizmi për rami në atërët, e sotë. Vetem, vetem përfundoj edhe këtë. Në anën tjetër, uh, po e përmendë dhe njëherë, pagat fuqia blirëse e pagave, jo vetëm të politëve, po të të gjithë atë të punësuarve, qofë në sektorin privat, qofë në sektorin publik, para dy viteve, ka qenë shumë ma e madhe së ka qenë për 50%, edhe unë edhe ju, që i frekuentoj marketet në baza ditore për me i blitë gjanat të cilat na duhen, për me mbajt funksionale, dhe më thanë vetën edhe familjen, na e dim që nuk ka produkte cili nuk është trajtu 50%, të pakten Po. jo këto produktet do të të cilat i blejmë në baza ditore. Nëse flasim për këto, se ndodhë që këto të cilat të konsumohen ma rral, edhe mund të kenë qmimet të ndryshme. Të paralelja, shka du me bo sot për qështë në minatorve, se ta kanë ndoj me, kan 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 me shku këtu e në bulqiz për me mbroj të drejta po. minatorve, sot si e komentojnë, shka du me bo qeveria, uh, a cilë është kret opinionës që qëndrimi ujë për ta shka përndo me minatorve. Ajo qëfar ne e dim, e dim që nuk e kemi po asë ministrën duke i vizitu minatort. As nuk e kemi pa po kryo ministrën, kemi dëgju se është raportu në për media, tek dje dikun disa deputete kanë taku sindikaten. Në gjitha ata kanë arritur, dhe më thonë menajgmenti, sigurisht me instruksionet të qeverisë, dhe i kanë suspendu kreret e e, e minatorve. Uh, në momentin kur uh, punëtort i ki në kushtet e tila, ku gjithë dhe ditë dhe më thonë edhe bartën në, në spitale për shkak të kushteve të, të këqia shëndetsore, nëse nuk ki mundësi monetare me ofru kushte, më të mira, do të me ullë me bisedu me ta dhe me shpjegu situatë. Se po një paralelën Une... me bucizën edhe këto, edhe një rrimit që për botë këto? Jo, sepse këta kanë në ardhë në pushtet duke thonë që jemi të majdë dhe do t'i përkrahim klasën punëtore, do t'i përkrahim klasën në pushtet me kartën e barazis qytetare, kanë arët në pushtet duke i përkra sindikatat e tjera, dhe sot ku janë? Dhe thot sot, unë një gjë e di që në kohën, pikërësht në kohën e, e Covidit, dhe thot në kohën e zgjedhjeve, kur ishim në, në fushat për zgjedhjet e 14 kështë, shkurtit të vitit 2021. Unë si Ministre e Finansave, Nuk kam pas kohë të dalë në fushatë, sepse dikun prej menë gjësit dërinë në mbramje dhe ditët e fundit e fushatës, unë kam taku sindikata nga me të ndrëshmet, duke deri të sindikata e transportuzve të Kosovës që kanë qenë në sektorin privat, të cilët kërkanin që me gjithë dhe kushtë qeveria me e bartë një kështë të biznesit të tyre për shkak të kushtëve të Covidit, në kohën kur dhe më thonë në akishe minus 300 milion të hyra në bugjetë edhe më besoni që nuk ka orë dherit e grevat, pikërësht për shkak të një dialogu që kemi mbaj, kemi ulë, kemi diskutu me, me orë të tana që mundësit janë këtu, dhe më thanë jo që nuk ka dëshirë, po mundësit janë këtu. Tani në na, ato që e kemi vrejt, edhe në rastin e zbashkut, edhe në, në këtë rast, po edhe po e shohim, dhe më thanë njëta gjë ka ndodhë me sindikatën, qëfar keni pasot në reagimet, në vend që të ullën, të bisedohen, unë sëtë prita që kryeministri ka me dalë dhe me iftu, njësitin e litar me i futë mrenda, se me ju qikë kafe dhe me, me, me diskutu. Kriministri thasë që këto njësit e litare e përmeni sot a, proteste, me një ragim të ashtorve të fundit, thasë që ju ka dalë roga ma në alë të se Si e po atë ragimin e kryministrit? Si e personi ragimin e kryministrit për protestin e politikës? Kryministri e tha dhe një gjithë tjetër. Tha që ata kanë se cili për e tyre e kishtë potencuar në, në postim, nëse e keni për po, Tha se cili për tyre ka pajisje në vlerë për i 10.000 euro. Tash shë imaginoni, dhe me thonë, uh, Kryeministri e shef si privilegjë pa isjet që ata duhet i bartin për ta kry punën për deri sa janë në vijat e frontit, për deri sa ta për balen do shta me rëzicet ma të mdoja uh, krahasumit uh, Ata është e vërtet që do tëtë nuk, nuk e më hun që disa tyre kanë mund të kenë paga të larta, kanë realizu të hyran këtë mujë, po kjo ka qenë si rezultati orëve shtesë. Krerët e sindikatës tanë që ka pas politës të cilët 8 ditë nuk kanë shku në shtëpe. Imaginani, dhe me thonë, të ditë nuk kanë shku në shtëpe. Edhe na e dim që uh, një orë jashtë orarit të punës, paguet uh, me 50% ma shumë se sa ora e zakonshme. Edhe pat kalkulimin nga më të ndryshme, tu tha që ka pas prejtynet të cilët kanë bëha dhe më thanë për pës 160 orve të regull të adikun edhe me me qindra orë të tjera. Kështu që këto nuk janë paga, këto janë dhe më thanë punë për orarin shtes të cilin ato, të cilin ata e realizojnë në bazë të për uh, perregulloreve dhe ligjeve të cilat janë në fuqi. Në ndërku, na i kemi pa gjatë gjithë vitit, uh, kem pa dhe deklaratat e politëzve, sot në disa emisionet të tjera, gjithashtu pam fotografi, me qëfar këpucave, me qëfar veshjeve, ata shkojnë dhe më thanë... është dëshmi e në pjesë e tyne, dhëtë mi bje vetë pa isit. Ne do të të edhim të gjatë. Përësërish, si ku më të në deklaratin që paga është maj nalë, të kanë marë paga ma pa, të nalë të asë e presidentja. Po nuk është paga, dhe më thanë ajo, ajo, ajo nuk është paga. Paga e një polici, në qofë se nuk ka gradë, është 525 euro. Ajo nuk është paga. Ata i kanë marë ato të hyra, i kanë realizu këtë muaj për shkak të shtesave. Ma tash, njëm për shkak të shtesav 2.000 euro, jo si rogë. Jo, nuk është paga, do jo, më thonë, paga, ta është atje me tituj, po po e them, paga e një polici, i cili nuk ka grad, do më thonë, paga e policit e thjesht është 525 euro. Dhe këta me ligjën e rritë e pagave, ju kanë heqë disa shtesa, Tani, erdha jo regulurja. Në faqin përshka këtë shtezve. Po, Ministri Svesla po, po, po thotë që, jo, Ministri Svesla pa po dhe në rage, Ministri Svesli thotë që një piesë e ma dhe prektyne, gjatë të gjusës të viti, jënë pagu meset me ka 2.200 euro. Po, jënë pagu pikërisht për këtë ure vështis. Dhe më edhe Ministri Sveshla duhet me qeni sinqirt, jënë pagu përshka këtë ure vështis. Po ajo që ka unë e sot prita, dhe më thonë edhe prej ministrit edhe prej kryeministrit, u dasht që mos me leju që ne ta kemi një pamje të til para institucionit të qeverisë të Republikës e Kosovës. Unë konsideroj që kjo pamje, pamja e protestës e sot me ka dëmtu shumë imajin e Kosovës, së do në raport me Serbin. Nesër sigurisht atje do të flitet në media që ushtria, policia më falin, e cila ka luftu me 24 shtatorë, protestojnë për kushtë më të matë mira. Une besoj që në rëthanat e tila, në rëthanat dhe të sigurisë që fare ne gjindëmi, ata duhet të ullet bisedot dhe duhet të ju ofrohen kushte. Dhe të thotë nuk është e vërtet që ata kanë paga 2.200 euro, nuk është e vërtet që kanë paga mbi 3.000 euro. Edhe një gjë duhet a themi, shtesat këta nuk i kanë realizu prej hyrjes në fuqit të ligjit të pagave. Policia e Kosovës, sepse reguloret nuk kanë qenë dhe në th Uh, dhe ju e dini, para 3 ditve, vetë kryeministri ka dalë dhe i ka kategorizu ku ka pas shtes prej 150 eurove deri në 50 euro si pas profilit të poletësve të cilët më ndej një herë agun sëpse uh, si pas tyre dhe më thonë këto shtesa ishin të ulta. Ajo që farë ne duhet me potencu është që ka pas inflacion këtë vend për 2 vite radhazi dhe koeficienti pagave nuk e reflekton asë përse ofër me shkallën e inflacionit. Me qenë se kemi të hyra në bugjetin e Republikës e Kosovës dhe cilat vinë si rezultat e inflacionit në bugjet dhe asë gjejë tjetër, sepse nuk ka aktivitet të shtuar ekonomik, në arritjen ekonomike në tre mujorin e fundit e këti viti e patëm 2.2% më të ullëtë në djetë vjeqarin e fundit, dhe më thanë të hyrat povin nga inflacioni atëherë është dashur që faktikisht të reflektuhet dhe të, të rritën pagatë. Uh, Profesor Resh, për du më në alë të dje e pomë që ka uvotu projekt bugjeti për vitin 2024, uh, u proklamu që jënë 3 miliard e 314 milion euro. Në e pomë si dje uvëtu si vetëm një plan. Shtrojt pytja, sa so është i realizu shumë dhe sa so mund të jetë, a ka zasa të jetë, e real, si do t'ja dalin, ti kanë 3 miliard e 314 milion euro. Jo, absolutisht nuk do t'i kenë 3 miliard, për shkak se i kemi pa po gjatë këtyre 2 viteve, që për shambullu në i kam shifrat këtu të cilat sot i mora pikërisht prej ligjeve të bugjetit. Në vitin 2021, plani ka qenë, do më thonë, 2.5 miliard, jo në realizu 2.2 miliard. Në vitin 2022, plani ka qenë 3.1 miliard, jo në realizu 2.6 miliard. Në Këtë vitë që jemi tani, plani ka qenë 3.2 miljard, deri me tani janë realizu vetëm 2.1 miljard, dhe më thonë nga kanë ngelur deri me 30 shtaturë, për 9 muj janë realizu vetëm 2.1 miljard. Dhe po, është, dhe thot ishte projektu, në e morëm sot edhe dokumentin, 3 miljard e 314 milion, dhe gjithashtu pa po më një postim të kryministrit, i cili fliste për rritjet e bugjetit në në drejtësi, rritje të bugjetit në arsim, 500 policë më shumë, 600 nështarë ma shumë, shum, 56 milion investimi kapitale për lojrat mezdetare 2030, e plët gjanat të tjera të cilat në, në fakt të më thonë nuk ka mundësi asesi të akomodohen, sëpse janë vetëm 76 milion më shumë sësa në bugjetin e vitit ku jemi tani. Do thot, diferenca në mes të planit e bugjetit për vitin 2023 dhe 2024, është vetëm 76 milion ose 2.3%. Do thot, nuk është i realizum. Edhe, Nëse abso, nuk është i realizum, shka? Si e konqëndronë? Shka e cilëcon ato uh, djetë që dujnë, të po flasëm për 3 ësht, miliard e 314 miliard. Unë e besoj që ju shumë thjesht me një kërkem te për të thjesht, mundi të gjeni vidot e eksponenteve të vetvendosjes që në këto tri vitet e fundit jë ndale dhe kanë thonë një 5 herë, për herë të parë bugjeti 3.4 miliard, po në fakt asë një bugjeti nuk ka qenë për mbi 2.6 miliard. Dhe thotë, ajo që ka është realizu me 31 djetor të Uh, vitit 2022 ka qenë 2 miliard dhe 625 miliard. Po thoni si që... projekt buzjeti që votu dje është i paralizum. është i paralizum. So a mundit me realizum a shumë, a mund të asjen e 3 miliard. Uh, nuk tani, do të thonë është fështirë që, që të bëjmë kalkulimet e tila. Po kalkulimet e pre... uja, për dirësa thoni është i pa mund shumë, dirësa so konsiderani, dhe se dhe mund shatë në vitin e kalum. kanë planifiku, ta kjo varet për shumë faktorve, për shambull në, në vit në shportën bazë të konsumatorit inflacion dheri në 50%, dhe tje të ata në ata me 8% të vëshe, ose 18% për disa produkte, natyrisht se të hyrat kanë me të rritë drejt për drejt. A, mirë po, kanë para po që të hyrat bugjetore me qenë 3 miljard 28 milion, është pak fështirë, dhe me thonë, me qenë e, e realizushme. Kjo duke po adhe rritin ekonomike, kemi renjët e investimeve private, kemi renjët e të eksporteve këtë vit, me të vërtet, do thot të gjithë indikator të regojnë që nuk kemi me qenë ato nivele. Ashtë A të rëmë nuk është, është e paralizush me që shë e koncentrojnë i krejtë ato djetë që e pomë në uh, këtë vend? absolutisht është manipulje me numra. Ata është dëgjani, për shambull, në këtë vit, në vitin ku jemi tani, edhe me realokimet që e në bo, në tre mujorin e fundit, si pas raportit e Ministrisë e Financave, raportit në nëndë mujorë, prej 899 milionve investime kapitale dheri me sot, dheri me 30 shtator, më falni janë shpenzu vetëm 263 milion. Dhe më thonë, i ke planifiku me, me pas investime kapitale në Kosovë 900 milion, edhe për 9 mujtë e partë të vitit i ke realizu 263 milion. Sa ta mermendja që mundet me qenë realizimin 3 mujurin e fundit. Edhe nëse është, dhe më thonë, mundet me qenë maksimumi të zë, mundet me qenë edhe sa ajo që ka ndodhë në 9 mujtë e partë, Mirë, po kjo nuk e kalon 500 milion shën. Dhe më thonë, arrim dherit në dikon 500 milionë. Në ndërko që nuk e kemi po asë një projekt të madhe infrastrukturur, po shpenzohen tri budgjitë, janë tri vite fiskale që po i përfundon qeveria e levizës vëtë vendosje dhe na nuk e kemi po një shën dikon që e kalon në aspektin e investimeve kapitale për me tepër, të më thonë, nuk e kanë përmbush as edhe një përëmtim të, të, të vetin ose ka uzat në bitë cila të cilat ata kanë ardhë në pushtet. Ta zëm, uh, Ministri i Finansa vë pët pas votimit të budgjetit se qka me banimin social, edhe a i tha, ose me qerdhet, gazetarët e pashë që në konferencë për media pëtën, edhe a i tha që kemi nda budgjet, dhe më thonë edhe për banimin social edhe për qerdhet, edhe premtoj se gjitha premtimit e tyre do të përmbyllën brenda mandatit. Shka nësë arrim, uh, po, kemë në alët këpjes, shka për një me të abojmë buzjetin 3 miliard e 314 milion euro, përsërish. Një, A... një të në qemë tri herë në pozita odhjece, i në dhe përsërish, ekspert e ekonomisë, shka nësë arrim të abojmë A... 3 miliard e 314 milion. Absolut, kur gjo, dhe më thonë, do të ishte mirë në që ofësaj të arrim, po na i kemi vrejtje tona me dhe me strukturën. Do thotë, Në atë bugjetin, 3 miljard 314 milion, janë para pa po dikun 285 milion hua të brendshme dhe të jashtme. Edhe këtë duhet a potencojmë. Në situatën që fare jemi, na i kemi dy parti opozitare të cilat asësi nuk pranojnë me i votu marveshjet në financiare. Dhe ja, ku po e them që, do më thonë, duke u njës prej kësaj... Po, thonit që në i kanë shti edhe, po, po, edhe këto? Po, absolut, po, sepse është deficit, dhe më thonë... Se s'pi votoni marveshën, marveshën dërgëntuare, profesoresh, a, a i nuk vedishëm se po flitim për miliona, 314 milion, 400 milion dame si përshka këtu në vejat dëndit, për deri sa të nko një kritikoni për zhvillimi në aspektin ekonomik, gjendin ekonomik, jenit që të sumë të ashtrojt pyjtja normale, pësa tërpë, se s'pi votoni marveshën dërgëntuare? Në monetare marveshjet në ndërkomtare financiare? Marveshjet në ndërkomtare po, financiare, po. po, po Cëllat marveshjet nuk i votoni, profesoresh? Na i kemi, kemi pas, dhe thonë, dy marveshjet, të cilat gjatë krejt mandatit nuk, nuk e kemi dhonë votën. Njëra për ty në ka kalu, sepse ka kalu me votat e PDK-s. Ka qenë marveshje, marveshje për reformat uh, uh, pensionale, e cila ka para pa që me marë kredi për i bankës botnore si mbështetje bështetje bugjetore në shumë për i 40 milion dhe na kemi pas po vretje se për diri sa rrëth 600 milion i majke qeveria në bilans bankar, dhe më thani mbajke në, në bankën qëndrore, ne nuk e shifshim të arsyshme pse duhet me marrë 40 milion bështetje bugjetore, për këtë arsy nuk e kemi votu. Se ka ndash me marrë të 4 milion uh, bështetje bugjetore? Dhe thot nuk ka pas po arsytem, thjesht, na i dhëtojshim që ju keni mjetët e mjaftushme, merni, uh, riaranxoni këtu, le të vinë për ndonjë investim investim e keni votën tonë, edhe tash është një marveshje me OPEC-in, ku na i kemi dhonë të gjitha arsy tonë, a flitet për disa reforma strukturale në ekonomi, që na mendojmë që aton reforma nuk duhet me uba me OPEC-in, duhet me uba me institucionit si që janë Fondi Monetarë në Banka Botnore e institucionit të tjera, Ajo ka qenë një ofertë të cilën disa ministrat financave në Ministrinë e Finansave për vite me radhe kanë pasë në bitavëllin, të gjithë ne kemi refuzu që ta bëjmë, Uh, Hekuran Murati e ka s'il, uh, LDK-ja nuk ka votë për atë marveshje. Dëmë të tanë, për veç marveshje së opekut, për gjitha marveshje të financiare nëndërkomtare, LDK-ja i voton. Uh, janë AK-ja uh, edhe janë PDK-ja të cilët uh, e kanë thanë publikisht edhe nuk A i votojnë. A keni vot për buzetin? Nëse për i votoni marveshje nëndërkomtare jo, jo, monetare? Jo, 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 absolut, jo. jo nuk të thanë votoni buzetin? Jo, buzjetin. absolut, sepse nuk reflekton as edhe një a prioritet për të cilin një qëndrojmë. Për shambull, e para e punës kemi një, të këto tri vitet e fundit është prish komplet struktura e bugjetit. Neve nashkan pjesa maj madhe në transferet dhe subvencione. Do të thot nuk ka projekte kapitalet të cilat kishin me siel qarkullim në ekonomik, kishin me pas, kishin me ndiku drejt për drejt në rritjen ekonomike, kishin me pas shumë efekte multiplikuse në sektorin privat, Mirë po që kanë duhet, ministrat nuk arrin me punu në projekte kapitale dhe ulen marrin vendime dhe shpërndajnë taksat të qytetarve pa kurfar bazë dhe pa kurfar kriteri. Ne këto nuk mund t'i pranojmë, ju themit e drejten. Do thot, struktura bugjetore e, e këti viti në të cilin jemi është 18,42% në favor të subvencioneve dhe të transfereve. Do thot, veshëm 18% në planifikume shkun investime kapitale, dikon bi 40% me shku në subvencionet dhe transfere. E kure merë parasysh që këto që janë para pa për investime kapitale, as 50% që nuk po arrin me u shpenzu, atëherë është shumë shqetsu se dhe risa kjo pjesa për subvencionet dhe transfere do thot uh, po implementohet e tëra. Uh, po shkojnë subvencionet për energji elektrike, cila po bljet me qmime shumë të shtrejta, ka pos një keq menagjim në atë sektor komplet prej ditës e parë dhe rime tani, Uh, subvencione nga me të ndryshme të cilat nuk po shihet që po e sielin do një efekt në ekonomi. Thjesht uh, nuk po vrehet. A do të kalli, po a do të kalli, ta shtrot a do a pa të kalli buzetja, da ka një kërdenim të opozitës për me vëtu buzetin. Po thom, a mund të kalli, Oppozita... pa dyshu të numrat, por kemi po që kone fundit, Oppo... ka ko deputet të, të revoltuar, asë një pjesë që kanë Oppo... deklaru, si nuk e në më pjesë, li vizetë në dosë, po flasëm, uh... Për kemë? zotin Abazi, për zotin Humoli, Emanin e, e pa ndjel me përparin ramen, kemi pa po dhe deputet sa në që kanë cëndrime e të ndryshme, të ashtrojt pytja, a i një të mos të votoni, se po thujnë ja. opozita pëtutit, bili, bili jo, jo, a, zoti jo. Kurti thasë që edhe me shkun zedhe, tha nuk tutna me shkun zedhe, adha pëtutna për opozitën, a mujnë me bjetu. A i një gatshëm, me që dhe venin zedhe, në rase vjen puna, si jo, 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 nuk i kanë nuk. votat edhe mos votohet. Unë ta një flasë në emër të lidhjes demokratike të Kosovës, nuk ka shansa a lidhja demokratike të Kosovës e voton këtë projekt bugjet. Absolutisht. Kuj keni vrejtit, profesorish? Do me thonë, kemi vrejtje prej faqës pari direjt të faqëja fundit. Na kemi vrejtje në së cilin prej ministrive. Na nuk mujmë, dhe thotë, me besu në një plan të cilin e ka siel qeveria për vitin 2024, të i pa punt se qka pëndodhë në vitin 2023. Ta shumë lejonit ju themë që si pas raportit në nëndë mujor, në, në Ministritë Financave 36 projekte për nëndë muj e kanë e, projekte kapitale e kanë investimin zero, dhe thot nuk kanë fillu fale, për 48 projekte 36 së kanë fillu fale. Në Ministrinë e Bujqësisë, për 16 projekteve, 14 për 9 mujë së fillu fale. Ministrit Infrastrukturës, 166 projekte e kime shpenzim zero. Ministri Shëndëtsis, për 25 projekteve, 18 janë me zero. Ministri të Kulturës, prej 213 projekteve, 165 i kësë zero. Ministri të Arsimit, prej 94 projekteve, 43 janë zero. Ministri të Administrimit dhe Pushtetit Lokal, 31 projekte janë kapitale, 31 nuk kanë fillu, zero kanë shpenzimin, për 9 mujtë e parë. Uh, Êshtë Ministria Ekonomisë, 0 i ka 9 projekte, prej 14 gjithsej, sa i ka dhe thot të gjitha Ministria mande e punëve të mrenë 27 projekte me shpenzim 0. Qështë du në me i besu një plani dhe me avotu një plan, kur une i kam të gjitha evidencat që janë gjanat të cilat nuk realizuar. Në dhe ka një shpërndarje... Jo A, me zi të shkiva si jo është një penkë gjithë të bagajnë një ujë qe... bagaj uj politikë edhe akademikë që si janë në qifra reale, këto plane? Absolutisht, plan... absolutisht, dhe më thonë, jo që, jo, këtu janë... Këto projekte? Të gjitha këto, do të thot, janë të nëzirura nga raporti i Ministrisë të Financave, raporti dheri me 30 shtator që të projekte i ke pasë zërra. Në Ministriti Infrastrukturës dheri me 30 shtator, 166 projekte nuk kanë fillu fare. Kjo është raporti i Ministrisë të Financave. Unë më i me ta dërgu, sa po të përfundojë emisioni, dhe ju mundeni me i pa. Muni vetë dhe me tanë, me hyë dhe me i pa këto, kë raport duhet jetë në, në faqën e Ministrisë Finansa, është dërgu edhe të... Me që të projekte të dështura, cilat jenë në fazën finansë, fazën zero. Tani vështë të regoj, Po. Tani të regoj. Të gjitha këto projekte të cilat i kime zero, dhe më thonë të gjitha i kjetë të bartuna në projekt bugjetin e vitit 2024. Shumica për këtune kanë qenë të bartura prej vitit 2022, e një pjesë të tyre prej vitit 2021. Në të rego, Fidan. Do të thotë si, që është përgjësia dështimit të dhe qeverive të dështimit si, kalume. Prejti si, 2020, a, 2021, 2022, për përsarish. Do më thonë, në vitin, ka projekte të cilat janë të bartura me vite? Mirë, po Paso të thotë nuk... Pa so projekte të, të, të kësoj qeverije në cilat kanë dështu? Unë po të regoj që të janë projekte të këtyne, se tash projekte kta, të këtyne. Këta jo kur i ishtinë në budget, sepse kanë mujtë me i hekë nëse, nëse kanë mendu nuk i realizojnë mund të këtë pasur edhe ndoni projekt në do shtate qeverive para prake, po e them prap nuk mund me krasu me vitin 2020, sepse ka qenë ku e Covidit edhe nuk, ju e disa mu ka qenë ekonomia komplet e mbyllë, në s'ke pas shansa as me zhvillu aktivitetet prokurimit dhe as gjot tjetër, po mandej, 2021 të utje, ju e dini, 2021 të një të në na kemi pas vitin 2022 komplet disa mui një vjetë gati me organin shqyrtus të prokurimit problematik e cili kur ardhë mandej në zyre i ka gjithë me 600 landa, a ku e dionet e cilët edhe sot me gjasa nuk kanë ra në zera. Uh, mirë po është përgjësi e këtyne, ta theme dhe një gjithë tjetër, a e dini ju jo që të hyrat vetanaket komunave, he kuran më nuk i ka liju deri, me tri, deri në gosht të këti viti. I ka majtë blokume, i ka Qo? pas 40 milion të hyrat vetanaket komunave të parapame për investime kapitale, për teket etina personale, nuk i ka sëpse duhet ta problemi kërë. A shtë të kuzeroam i thonë për teket e juja personale, Absolut, një ministrë, ose dikur që më duhet. Sëpse i ka leju, mandej, ndaj, në gosht i ka leju, sëpse i kemi leju. Pse o Sëpse unë kam qenë ministrë. Cëla është ideja, Cëla është ideja pra? Në, nëse për inate personale, se për teke personale, për bes, nuk i barë to, to, për bes, do më thonë, është fështirë me gjithë përgjigje. Unë e më thonë, unë po e them për teke personale, për shkak se nuk gjej as edhe një arsye të vetme. A mund të kaloj ky kemi... buxhet? A mund të kemi... kule... kaloj, a mund të kaloj ky buxhet për sërish? Duhet të më pyet për fatsus televizjes vetë vendosje. Por ju e pyet Jo, jo, rana jo me, vo, me vota tona, jo, absolutisht me vota tona, po bugjeti është një litë që kalan me votim të thjeshtë. Dhe me thonë, 61 deputet duhet të marrin pjesë në votim, shumica për i tyre me votu për atëherë bugjeti kalan. Thot... Bugjeti kalan? Me, me është me votim të thjesht. Prasërësh, herë në fundit urë në pasë në emision, ti umli vetëm tri suksese të e qeveria s'ke pranu ase mi bo tri suksese. Një ku të e në ashtë në pozitarë. Nuk për du me ti ngëllumë ju s'fidu, po hajtë tri suksese në kone qeveri së siuj, të të fundit, kur ju këni qenë ministre. Uh, A i ki projekte. Se herë me fundit, ku uh, në sështu të ngëllumë, tri, vetëm tri, jo, tri suksese të që e Sepse, na gjithmonë është mirë me folë, dhe më për kohën e tanishme, me të vërtet uh, prej kuhës, se tash na qeverinu në pëtham gjithmonë, e analizojmë dhe e gjykojmë në bazë të kauzave dhe në bazë të, të një programin të cilin ata e kanë votu në qeveri, e kanë në parlament, është votu kabinetit qeveritare dhe është votu programin me të. Nuk ka premtimet të cilat janë bajt, nuk ka premtimet të cilat janë realizu. Dhe thot, let, let nisemi, unë kam dëshirë shumë që dikush me mi listu sukseset e kësaj qeverie dhe unë e mandej do të pajtohesha në qofë se më të vërtit do më thanë gjanat e tila janë ba. Dhe unë kur flasë, flasë me numra. I referohem një raport, i referohem një statistike të caktume. Dhe gjani, ka uza me ma dhe për shambull e kësaj qeverie ka qenë që Zajednica nuk alian. Na e dim fidan që ka pas njerëz aktivista televizijës vëtë dhe janë sakrifiku. Edhe sot, qëfare kemi situatën? do thot, kanë qenë njërës të cilët kanë në duke e marë simpatinë dhe mbështetjen e punëtorve të arsimit, e punëtorve të sektorit publik, e punëtorve të sektorit privat. Duke thënë që sa ma, zoti kurti, kur ishte në opozit, thështë të se sa me të fortat të janë sindikatat, aq me i fort dhe me thanë është edhe shteti. Dhe sot ku janë? Une nuk kam sukseset të tyre, nuk ka, ka sukseset në arsim, nuk ka sukseset në drejtsi, nuk ka suksese në shëndetësi, nuk ka suksese në ekonomi, absolutisht asë një sukses në ekonomi nuk e kemi, nuk disë një infrastrukturë, nuk ka, nuk ka gjana, nuk ka sukseset e cilat në i shohim. Tani une për sukseset e qeverive të kalume, nuk e di nëse mund të flasë, dhe me thonë, për, për komplet sukseset të qeverisë, jo, po, kam tri, qenë, jo, unë un kam qenë ministre në, në tri ministri, për shamë mund të përmendi shkurt, se qëfar, qëfar kam bo në dy ministri, kam qenë në një periud shumë shkurt. Po e përmendi, Uh, në diçka të cilën unë e besoj asë që asë qytetarët nuk, nuk është që e dinë. Uh, në kohën kur kam qenë Ministri Trektisë dhe Industrisë, për herë të parë e kam bërt kontrolin e cilësisë e naftës në Dogana. Dere sa unë kam shku atë, kontrolin e kam bërë kompanitë private, kanë shqitë qertifikata të cilësisë, edhe na e kemi pasë një naftë shumë jo kualitative, dë më thanë, në tregë. Pre asaj kohë, kur kontrolin e naftës ka kalu në Dogana, sot do më thamë prej asaj kohë, kur kush nuk ankuat ma në cilësi e naftës, nuk ke dhe gju, diken as nuk kemi pa video, as nuk kemi pa emisione që dikuj po ingrihet nafta në rezervane. E para ka qenë kjo, e dyta, kur kam qenë ministre, e kemi bo fondin Kosovar për garanci kreditore. Na kemi bo ligjin, na kemi themelu fondin prej as dërin zhë. Sot, aj fond funksionën si është mas mirit. është një ndër institucionet matë sukseshme, në qeverinë e Republikës e Kosovës, planifikon me mbështet edhe kjo qeverie, ka mbështet me budget disa herë, edhe fondi Kosovar për garanci kreditore ju ndihmon të gjitha bizneseve të cilat kualifikohen për kredi pej bankave komerciale mirë për nuk kanë hipotek. Në rastet kër nuk kanë hipotek, bankave veç që e qënë të fondi Kosovar për garanci kreditore, edhe fondi e mbulon hipotekën. Do më thonë, diri të kredit një milion, ju ndihmon që të gjithve për me mbulu hipotekën qofë ata do të thot i plocojnë kriterët tjera. Edhe kjo ka ndimu shumë në zhvillimin sidomos të bizneseve të grave, sepse gratë një edhim që janë e biznes për shkakt që nuk kanë prona e tjera, do të thot... E kumpasë kanë... atë verës një sezon të emisionet vetë me gratë që janë e biznes, dhe rëfimet po, tja zakon shumë i, me... i, i, i kam për cjela të emisione. Do më të tanë ka dhe sukseset tjera, në atë koj kemi rrit investimet, ambienti biznesit kemi rrit me qenë top reformatori si pas bankës botënore dhe pëllët gjanat e tjera, kemi boj ligje e tjera, mirë po një prej sukseset, për shambull të këministri arsimit, sa po kemi shku aty, na kemi marë mandatin, mas nuk ka pasas dy avë, kemi pas në byllje totale për shkak të pandemisë. Mas njëm dhjetë diteve, në Ministri e Arsimit ka fillu mësimi online. Mas njëmë dhe dite, do thotë ne kemi pasë mësim online, kemi prodhu video të cilat nuk i kanë kushtu bugjetit të Republikës Kosovës as një cent, do në shfrëdzoj rastin me i falenderut gjitha ta shumë me qindra, do më thonë, uh, si do mësë mësim dhenës të cilat në kushtet jash zakonshme, kur pandemija ishte gjatë mbylljes totale, na kemi ofru mësim online. Në Ministri të Finansave ka pasë shumë suksesë, mënyra që që kemi menagju ne, pandemin ka siel pikerisht të një uh, rënje e vogël në atëko ekonomike. Uh, pako jam bështetë se për bizneset duko u bazu për kokë puntori, ku të gjitha bizneset u kanë dalë mjetet pa apliku fare, bazu në formulat dhe në platformat e administratës të atimorë në Kosovës, me të dë dëvërtit ka qenë një biznes, ka qenë një sukses, ka qenë hera e parë kur institucionet të qeverisë të Republikës e Kosovës e kanë dhonë një subvencionim duke mos e diskriminu asë Janë përjashtu, për shambull, bankat komerciale dhe sektor të cilët kanë uh, monopol, në treg mirë po kanë përfitu të gjitha bizneset të cilat kanë pas puntur dhe i kanë pagu kontributet e tyre për mes administratës tatimore uh, të Kosovës. Kemi pas rënje ekonomike, vetëm pes, uh, Minus 5.3%, ndërkohë që për shambut mali zi ka pas minus 5.10%. Unë konsideroj që ka qenë sukses. Sukses i asaj qeverijet gjithashtu ka qenë, do thot jo vetëmaj, po ka qenë edhe marveshja Washingtonit, njohja takimin në shtëpi në bardh, i kryministrit, njohja nga Izraeli e gjana tjera, dhe po e shifni ku kemi devalvuna sot. Do thot prej shtëpi së bardh kemi shku në oher të vila e titos edhe kemi përfundu me atë planin e zbatimit me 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 njënin shtati cili është shifët si shumë problematik për shkak se askush nuk e di se qëfar do të thotë dheri sa gjukata kushtetu se ta thotë fjallën e vetë rëtëtina. Profesor, e shku të mundu paks në hame dikur dhe 7 minuta dheri në fund, për të mundu te investimet e jashtme. Së so ka pas investimet e jashtme, se dikur, dikur kemi pas kritika si për shkak të korupcionit, hajnisë, gjendjesë, jo sigur të sigurët për investime, nuk përkua investime. Sa so kemi pas investime të uja? Gjatë ti mandati. Edha ka ndiku, a mund të, a mund të, të amnistot qeveria që për dhe përshka krizës, invazionit, e, dhe tensionit, vazhdushmë sërbis, ose presionit në Bikosovën, dhe stejnë ka të, Afrojtien ka të afer kufinit, tërhistien ka të ka kriju këtë ambjent pa përshtatë shumë për investime, apo e konsiderojnës që edhe këtu është të përzisi edhe dështim e mungesani një strategi adekuate, një garancije adekuate ose një oshe uh, të investitorve që si nuk kemi investimit uja. A, fillimesh, do të të uh, edhe Kryeministri edhe Presidenti, edhe Presidentja kanë kan folë edhe në media ndërkomtare për për kriza potenciale, për Kosovën si një vatër potenciale, luftës e gjanat e tila, jo stabiliteti politikë gjithmonë është një faktori cilë ndikon. Mirë po, uh, Ajo që farë ne e dim, dhe më thonë është që gjithmonë Leviziave të vendosje ka akuzu që në momentin kur këta vinë në pushtet, kanë me ardhë kompani shumë të njohra, shumë të mdha, kanë akuzu për strukture në investimeve të huja direkte gjana tila, nuk është që kanë dryshu dhe që ka, dhe më thonë investimet nuk jemi të knaqër me nivelin e investimeve të huja direkte, po atë shmate për struktura e ty në lënë shumë për dëshiru. Dhe më thonë sot nuk më kujtohet që gjatë këtyre tri viteve ka ardhë ndë një kompani me emër të cilën ne e njohim dhe ka investu në Kosovë, ka kriju vendet e punës. Ka investimet huja direkte të cilat të registruhen si pas institucioneve, banka qëndrore Kosovës, agensia statistikave tjera, mirë po janë pjesa dërmuse e tyre shkojnë në blerin e patun shmerive të cilat nuk e kanë ndë një vlerë të shtuar, dhe më thonë, blehen banesat të cilat në pjesën e matë madhe të, të, të rastëve ngellin si njësi banimit të të thata të cilat nuk silin kur farë vlire në ekonomi. Dhe më të është thjesht të, a, një qarkullimi cili përfunda në atyre. A investime Por, kapitale? Nuk, do të thotë këto kualifikohen, si pas formulave adekuate, kualifikohen si investime, investime kapitale, kapitale, po nuk është që kanë qenë investimet të cilat kanë kryu vendet të të reja të punës të sëka. Po thoni se s'ka pas krim të vene të reja të punës? E dini trendi dhe më thonë, janë kryu, tash si pas statistikave janë kryu dikon rrët 50.000 vende të reja të punës, për gjatë tri viteve të mandatit, për është trendi ma jullët, sepse dikun një dhe... Se sa ka pasë në që në juve i të fundit, kur kërë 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 me kërë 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 pandemia nuk është që ka pas, e dini se ka pas rënje ekonomike, nuk ka pas dhe më thonë rritje ekonomike, kemi pas dysa mujë të cilët kanë qenë komplet të mbyllun, ka pas kufizimit jash zakonsh me gjana tjera, nuk ke mujt absolutisht me prit që me pas qoft të huja qoft krim të vendeve të rejat punës, e, ka në ra dhe investimet private dhe gjithë shka tjetër. Qa kemi pas gjatë kësaj periodë, për për shkak të masave të rrimë kambjes ekonomike, kemi pas formalizim të punësimit. Së fillum... Qëtë të të formalizimi punësimit? Formalizimi punësimit në nënkuptoj këtë që të gjitha masat në një farforme u lëshin me numri në punëtorve dhe të bizneseve të cilat deklarojshin qarkullimin dhe punëtore të tyre në administratën të atimoret Kosovës. Dhe më thonë, sepse është dasht me i caktu disa kritere dhe sot masat e rinjallis ekonomike lidhen për këto kritere dhe bizneset e panë që nëse dojnë me përfitun për financiare nga shteti, dhe më thonë ata duhet me i lajmru punëtore për gjithashtu edhe me u bëma të regullë në aspektin e qarkullimit të gjona tjera. Edhe ka ndodhë një farloj formalizimi. Rritjet e punësimit në Kosovë ka pas prej vitit në othënon. Dëmë thënë, në momentin kur ka përfundu lufta, na kemi fillu me i dhe me lu institucionet, po mëj me thanë që në tri vitet e fundit është trendi ma i ullët. është pozitiv, po është trendi ma nga dalt i, kri, i krimit të vendeve të rejatë punës. Ajo që farë është qëtësuse, dhe duhet me potencu është ikja kja fuqis punëture. Pikër është të kjo, a imi të vedesh në që ka në ndodhë, më dhe me në apritin një nërë, edhe cili a ka një statistikë caktume, të ashtë po flitet, ka biznese të caktume, që po dojnë publikës, po dojnë që ka krizë për punëtor, kanë fillu me marmi, importu, prej veneve të azizë, a jemi që ka mundet me nëndodhë dhe cili mundet me qenë ato ku që mundet me nëndodhë në janar? Nuk është mos sekret për sërish, që zdoj si dy tipe pret janarë, me shku me punu 3 mujtë ditë, sa so, so lejohet, sa so gjinën so, so, hapsin, alizohet në, në shtetë dhe bashkimit evropian për një punë. Me që ka mundet mu balafashu ekonomia kosovarë në janar, sa so e në të rezikë shumë, cilat jenë masat që si duhet të më marë, edhe ashtë të marë në i masë dhe rime tani. A, nuk po besoj që po, po ndërmerët në doni mos. Na kemi pas ikje masive të mjekve, për shambull. A, kemi pas sindikatë zbashku, ka dalë dhe ka të regu shifrat, ka thonë që dikun rrët 350 në kanë kërku, kanë marë në fakt, përshim një vjetë papagis. Të gjitha këto janë potencialisht familje të cilat, ose a, njërës të cilat kanë shku, jashtë me shpresën për me gjithë punë, sepse kure merë një vjatë papagesti, nuk e merë me qëndru në shtëpe, po sigurisht që je jashtë vendit. No, në anën tjetër, rrëth, si pas statistikave, si pas raporteve të cilat na i kemë, në vitin 2022, vitin e kaliumë, do thotë, 1420 punëtore kanë shu venin e punës në administratën shtetënore. Statistika tila nuk kemi përjetu as njerë. As njerë. Absolut. Do më thonu, në tri vjetë kam qenë Ministrën Ministri të Rëpizë dhe Industrisë. Asim kohën, kur ka qenë kërë Ministrë Zotë, Zotë regoj... Mustafa, kohën e të në blargimit, ku five pas prishës blanit. Un, unë e po të regoj që në derisa so, unë kam qenë Ministrën në Ministrinë në Trektisë dhe Industrisë, më kujtojët sak, do më thonë, sëpse venet e punës kanë qenë te të, të kufizume dhe gjatë krejt mandatit nuk dine se i kam pas 4-5 venet lirat e punës. Unë e di që një person e ka punën, ka shku në Amerikë, dhe më thane ka lëshu punën, me dëshirë ka shku në Amerikë, ma ndaj u pat pëndu e të kërkoj u këthy, po fat këtë sështë nuk lejo që me qenë se e kishë kish lëshu punën me, me litër të dërheqis dhe të gjitha procedurat. Dhe më thane, tri vite mandat në një ministri, një përstane ka lëshu punën, ma ndaj është këthy e ka kërku uh, me u këthy e dhe në vjenë këtë që nuk kemi pas mundësi me i bazë zhjidhje uh, në atëku. Uh, mirë po i kjetë të cilat pëndodhin tani janë të pa precedent. Tash me liberalizim të vizavë është mirë se pëndodhë që kemi, kemi në të vërtit kemi qëndru më njaftushëm në geto, po është e frekshme ajo që farë pritet me ndodhë. Nuk po shosë që pëndodhë diçka, do të tëtë të kur i njëran të gjitha sindikatat, kur i njëran kërkesat e të gjithë sektorve, kur nuk ki asë dhe një reform në ambjent e biznesit, kur nuk ki asë dhe një reform fiskale, kur nuk ben asë për sektorin privatë, do thot të gjitha këto ndikojnë që njerëz me pas më vështirë me bë biznes, njerëz me pas paga më të vogla në sektorin publik, paga më të vogla në sektorin privat dhe faktikisht do thot mos më shumë me mri me i plotësu të gjitha kërkesat edhe nevojat e familjes të cilat i kanë brenda mujt, jeta po vështërsohet, na e kemi pa. Përse rrështë të kemi së të një mërtajmit vetishëm, a një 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 tajemit, shum, atë cilat në rëzizit që mu i më naprit për, për një janarin, që uh, në mundet me qenë misjen... A problemet që mujnë në shkaktu ekonomisë, a ka rezik për një kolaps e ekonomi në Kosovë? Dhe Themt... se flasëm pa një janarë, cëla është gjenë dhe në basë të raportimit të sindikatave. Tash shtë të thëmë të drejtë, nuk e di se qëfar mund të që quajmë kolaps, po ne me nga dalsimin e investimeve kapitale dhe i kene fuqis punëtore, disa sektore dhe edhe gjatë këtë në viteve kemi pasën në kolaps. Na kemi dëgju me në sektorë, sektor dhe thonë të cilët po ju ikin puntorët në mënyrë të vazhdushme, sidomas pjesa e cila është e trajnume dhe kjo është jashtë zakonisht të thot një penges e madhe për zhvillimin e sektorit privat. Nuk po bëhet asgjë, ajo që ka pritet është sigurisht që me qenë se nuk do të ketë kufizim të vizave prej njanarit, ka me pas një ike masive. Jo të gjithë kanë me mui që me njerë me u gjithë atje, po që shi kemi pa trendet edhe në Evropë, dhe më thonë me qenë se edhe në vendet e tyre ka levizje, ata vazhdimisht i kanë ullë kriteret, për shambull do kemi po atë Gjermanin, disa hari kanë ndryshu gjatë këture viteve të fundit regulativat në mënyrë që me e ba mat letë për me tërheq fuqi punëtore, ka shumë mundësi që sektor të tanë do të nëngelin pa fuqi punëtore, ose do të ketë me një fuqi punëtore cila është komplet e pa kualifikume, dhe kjo po e banë tepër të kushtushme për biznesin që me marë dikon dhe me trajnë për i fillimit. Uh, mi, uh, s'komë sa shti diska tjetër, përveç se mi falë ndëru shumë uh, Falim për sresht, për kone për zdratin. Falim deret juve. Patriota ju rejnë, natë mirë, zyndë mirë, andrat mirë, abofështë që se kanë dalë rogat, e menonit që mu i ka 30 ditë. Zotin Animoft, shimi nesër, deri nesër, natër e mirë.